Një virusi e vlerësoni situatën dhe mënyrën se si u menaxhua kjo situatë nga ana e qeverisë italiane, por edhe nga ana e institucioneve shëndetësore. Po, mirë që si duke bërë analizën pas një viti, mund të themi që nuk shkoi gjithçka mirë, sepse jemi, siç e thatë edhe ju, me datë 20 shkurt ishte rasti parë të infektuarit parë, me datë 21 vdekur i parë. Sot Italia ka më shumë se 95.000 veta që kanë humbur jetën, 2.8 milion banorë që janë infektuar dhe si që dini virusi, ajo ishte momenti kur ne fotografuam virusin, për mund themi që virusi si që dim tashmë kishte 3-4 muaj që ishte futur në Itali të pakën, si që është ndonë nga studimet që të rguam, dhe po përgatiste ato pikat e veta që të godiste sistemi shëndetësor italian në tërsi. Këto sistemi në disa momente Italia dhe si shumë vëndë tjera u gjithë jo shumë e përgatitur, po mundohemi të korrigjojmë ato gabimet dhe të mësojmë nga pandemia. Nuk është gjë e bukur të mësosh gjatë krizës, po në herë detyrohesh. Dhe si që shikojmë, kapja e virusit është akoma shumë e fort, virusit është akoma letal, virusit është akoma besnesh. Lajmi pozitiv i vitit mund them që është arritja e shkencës që të ketë një vaksin, jo një vaksin, po të ketë një vaksin në figurë metaforike, kemi shumë vaksina, dhe kjo shpresojmë të jetë ajo që të ndryshoj hapin ecës pandemisë. Kuptimi që në qofë se ne tashmë e shikojmë edhe në dënat vogla, nuk kemi si Izraeli që ka vaksinuar gati shumicën e popullsisë, po ne e përshëmë atë pjesën e mjekve janë vaksinuar, e sanitarve dhe personelit shëndetësor, shumica tashmë janë vaksinuar, dhe vetëm kjo e dhënë, kemi parë që kemi patur një ulje infektimesh dhe në grupin e mjekve, duke patur parasysh që vetëm në Itali kanë humbur jetën në rreth 328 mjek gjatë një viti. Dhe këto janë shifra shumë të rëndësishme, duke patur parasysh që nuk është se jemi në luft, po jemi në një spital, kështu që mund themi që virusi e ka shëndruar jetën tonë, si që thate dhe unë shumë në insertet më përpara, jeta jonë e situar shëndetësore ka dominuar në këto periudhë, duke e gruer shumë e shumë e shumë atë që është stabilitetin tonë ekonomik individual dhe social, duke e quar shoqërinë në pika shumë të ulta.